Leana Mahmuti është një shembull frymëzimi për shumë gra që duan të bëjnë karrierë në fushën e arkitekturës dhe sipërmarrjes. Ajo ka ndërtuar një emër të njohur që nga viti 2013 dhe ka sjell inovacione të shumta në projekte të ndryshme. Me kreativitetin dhe pasionin e saj, ajo ka arritur të krijojë hapësira që jo vetëm janë funksionale, por edhe estetikisht të këndshme. Faktikisht, mendoj që kom qenë shumë e re, kur veç e kom ditë që kom u marrë me arkitekturë, edhe kom gjatë studimeve në shkollë të mesme, veç kom shiqu disa fakultete dhe mande e kom regjistru arkitekturën. E kom kry beqëllore në arkitekturë dhe mande e kom vazhdu me studimet master jashtë vendet. Tash jom edhe me doktoratur, jom procedur të shkrimit doktoraturës, kështu që po më doka që kom gjithë vetën që shherët. Ndonë se për shumicën, arkitektura mund të jetë një fushë e vështirë që kërkon shumë punë e përkushtim. Leana thotë se gjithë qka që bëhet me qejf e pasion do të jetë e letë. Mendoj që se cila punë që bëhet me qejf dhe me pasion, një farë mënyre nuk është shumë e vështirë, edhe realisht ta lehtësën që aja procesin e punës, ta lehtësën kur e kite një pasion ndaj profesionet. Si profesion nuk është i lehtë, definitivisht, se ka shumë procedura, ka shumë ligje, ka shumë teknika, ka shumë metodat punës. Arkitektura është fushë shumë e gjonë, në varet krejt qka pëtën me bo dhe ku pëtën me gjithë vetën. Mirë po, mendoj që qka do që bënë në arkitekturë dhe e gjithë vetën, atëherë dhe nëse bënë me qef, ka me qenë shumë ma e lehtë sësa nëse është diçka që është imponu. Faktikisht, unë jam shumë e zgjërume në aktivitetet e mia, përveç që e kom biznisin tam prej vitit 2013, ku boj maketa në përgjithsi, kom boj dhe shumë projekte tjera, më kom boj interiera dhe projekte të arkitekturës, kom projektu mirë po, në të njëtën kohë, kom punu edhe si asistente në fakultet të arkitekturës, ku tash edhe vazhdoj me punu me studenta, edhe i kom disa lanë profesionale, kështu që mendoj që jam shumë e zgjerume në aktivitetet edhe në profesionin tem, edhe mendoj po shpresoj që jam të kontribu diçka pozitive në përgjithsi edhe jam të ushtoj proceset për para ashtu që duhet. Mes tjerash, profesionet të cilat kërkojnë komunikim dhe bashkëpunim me personat e tjerë, e sidomos kur klientet kanë situatet e ndoshta edhe vështirësit e tyre. Për këtë pjesë, arkitektja thotë se ka pasur edhe kërkesat të qytetshme. Mendoj që se cili projekte ka pas sfidën e vetë, sidomos kur kemi pas projekte kështu ma të mdoja, edhe kur kemi pas, po mirë po, normal që mujmi vequ disa, ato që kemi pas deadline-a kështët shumë precize dhe kanë ardhë shumë vonë që ato kanë qenë mas fështire përshka kështë normal kuhën e kemi pas shumë të limitume edhe procesi i realizimit projektet në këtë rast procesi i realizimit të një makete është prodhem edhe në momentin kër na kemi të pojmë një pjesë që është të prodhu kur nuk dihet që shka me shku procesi dhe gjithë duhet milion disa kuhë që të mundush me mendu nëse diçka shkon keq, gjatë proceset, gjatë prodhimet, edhe që kjo është pjesa ma sfiduse, ku ti nëse ki shumë strikt kohën, dush mi mendu, do me thonë edhe i non-stop në presjan të kohës, që me këqyrë se cili proces a është të shku mira jo. Edhe një prej projekteve që muj me vequ unë këtë drejtim, ka qenë një projekt që kemi punu për një kompani italiane, që kanë marë pjesë në një në një, do më thone, konkurencë me një stadion jashtë vendet dhe kemi pas ato edhe me transportu modelen që kjo ka qenë projekte që po më kujtohet momentalisht normal ka pas edhe shumë projekte tjera që nuk kanë qenë të leta mi realizu. Faktikisht, arkitektura vetë edhe kur kik pun me klienta, një prej elementeve që unë edhe diskutoj kështu edhe me studenta kur ju spjegoj, është që na duhet paka shumë ju përshtohet kërkesave të klientave. Kështu që normal që ka klienta që kanë kërkesat ndryshme edhe të qudetshme, mirë po përveç pjesës që na duhet një spjegu që ato kërkesat e tëne nuk realizohen ose nuk janë
të më thonë të duhun atë, duhet me gjithë një mënyrë që shmi janë spjegu ato. Nështa përmes propozimeve tona, përmes krahasimeve, që ka pju propozojmë na dhe që ka po kërkojnë ata, edhe normal që nëse klientat kanë orte një person që është profesionist, edhe a i din një pa mënyre që ka po dënë, është shumë ma lehtë me komunikua dhe mi të regu dhe me udhëzu një pa mënyre.